Në tri fitore, kalon në finalin e madhe. Sharjet e fyerjet në baza kombëtare i përjetojnë vazhdimisht. Por përveç tifozve, ekipit e Tërnocit nga Lugina e Preshevës po ju bie në qafë dhe gjyqtarët. Në duelin që Tërnoci e zhvilloi kundër Moravës, në zonën e Nishit e Jugut, gjyqtari përjashtoi më të kuq tre lojtarë shqiptar. Ky veprim i detyroi drejtuesit e klubit ta braktisin lojën në minutën e 65 dhe t'i pezullojnë garat. Referimi ka qenë skandaloz në secilën ndeshje si mos afër. Po nuk mundem të them që edhe si vendas kur kemi luajtur edhe si vendas jemi dëmtuar. Hasani u irritua edhe më shumë me vendimin e Federatës së Futbollit të Serbisë për këtë ndeshje. Referet janë dënuar kurse vendimet kanë mbetur në fuqi. Vendimin për të kthyer në garat e ligës së 4 të Serbisë, Hasani po thotë se do ta morin vetëm me një kusht. Në mos të kthehet të luhet edhe një herë ajo lojë, po të paktën lojtarët që kemi të suspenduar të anulohen ato vendime. Ekipi Agallareve është i tërë me shqiptar. Duelin e radhës ata e kanë kundër ekipit tjetër shqiptar, Lugina. Por ndeshjen do ta zhvillojnë vetëm nëse Federata e Futbollit të Serbisë merr një vendim në të mirë të KF Tërnocit.